Fermeri Mustaf Gashi ka mbjell afro 35 hektar me grur, prej ku pret një rendiment mesatar prej 4 deri me 5 tonelata për hektar. Ai shprehet i kënaqur me rendimentin, por nga vizitori I sotëm, kryeministri Isa Mustafa kërkoi mbështetje konkrete. Një kërkesë kam te kryeministri që të bën pak trosni te bankat për shkak kredive janë shumë të larta për neve bujqve nuk po mujmë të arrijmë qëllimet e tona për shkak se janë cincat e larta. Kryeministri Isa Mustafa I shoqëruar nga ministri I bujqësisë, së pyllëtarisë dhe zhvillimit rural Memri Krasniqi si dhe zyrtarët e komunës së Lipianit kishte dalë që të njihet nga afër me rrjedhat e korrjeve në këtë anë. Ndonse I kënaqur me rendimentet në këtë komunë, kryeministri Mustafa u shprej I pakënaqur me rendimentet në nivel të vendit. Në fakt ne kemi arritur që në Kosovë gati 50% korrjeve të përfundojnë deri më tani. Është punuar mjaft shumë, janë rendimente të cilat në vitet e tjera nuk janë as të pritura dhe as të dëshiruara, mirë po për fat mirë këtu në komunën e Lipianit rendimentet janë mjaft larta. Ne dëshirojmë që edhe matutjet të nxisin prodhimtarin, dëshirojmë që matutjet përpunojmë produktet bujqësorë dhe të arrim që të zavendësojmë për aso është mundur prodhimtarin bujqësorë dhe atë ushqimore me ato vendore. Si pas Ministrit Krasniqi, Kosova dhe si vjetë do të mund të përmbush vetëm 75-80% të nevojave të vendit për kundër subvencioneve dhe granteve që janë vazhdimisht në rritje nga viti në vit. Për si vjetë, kjo ministri ka ngrit subvencionet për grur nga 125 në 150 euro për një hektar. Ne, si mas kalkulimeve tona, besojmë që do të arrim këtë vit me prodhimin total që të kemi rrët 75-80% të konsumit të mbuluar, ende do thotë nuk mund ta mbulojmë 100%, për këtë ke ka nevojë që të jenë rreth 25.000 hektar shtesë me kultivim të grurit, por besojmë se siç ka qenë trendi në rritje nga viti në vit, për shtimin e tokës bujqësore, për kultivimin jo vetëm grurit, por edhe të kulturave të tjera, kjo do të rritë edhe në të ardhmen. Në komunën e Lipianit, si vjet janë të mbjellë afro 5.000 hektar me grur, edhe këtu shpresojnë të kenë rendimente me mesataren më të lartë në vëndet.